Poshtë patronazhistët! Dje në protestë pamë shumë patronazhistë dhe shumë civila, disa u dokumentuan edhe me foto dhe me video, edhe sot po shohim shumë patronazhista, ju bëjmë thirrje të mos provokojnë dhe mos shkaktojnë incidente protestë, se bashkë me Edi Ramën e keni kuptuar që ku ju ka ardhë fundi, por nuk keni shpëtim! Poshtë patronazhistët! Një thirrje për gjithë qytetarët protestues, mos bini pre e provokimeve, mos bini pre e patronazhistëve, mos veproni në gjaknxehtësi e sipër nga njerëz që ju nxisin në rast se nuk i njihni kush janë ata. Poshtë patronazhistët!